Rozi, do të drejtoj tani përëtësorit thënje nga Rozana Radi. Mm. Një thënje për jetën të ndë. Një thënje për jetën time. Mm. Una e kam thënë edhe në Instagram para disa ditësh, mos bë kur kompromis me dashurin. Ta më shtesë këta. <laughs> një thënje për partnerin. Punë, punë, e di që të shosë. Jo, për partnerin tim nuk mund të bëj një pëthënja, të themi një pëthënja për partnerët në përgjithsi. Po pëse jo për partnerin të Tani, unë kam bërë një pakt me atë. Hmm. Kam bërë një pakt. Qëfar? Uh... Që nuk do flasë shkurë për të? Jo, jo, unë nisa jo, për tartë të ty dhe tha, një mos falë për mos, tha. Ka shpët të. Dhe, me që e kam bërë këtë pakt, nuk dua të flasë okay, për të. Ok, për partnerët në përgjithsi. Për partnerët në përgjithsi, A i ta shdo, ketë për ndërë që ti fletë për të, by the për way. Për shto, okay. sigurisht, sigurisht, pa aji e ka... Uh, më nëvesh, ku është? A, oh, ja, ja, aty është, aty, ja thashtë, të panë dritë syri. Për shto, grua që fle vetëm në mbrëmje, është gjithmonë fajtor një burë. Iha ja, ngritë mortja, iha. Ja. Një thënje për motrën. Ani ti do t'i të gjitha andeta, pëse se kalon këta? <laughs> ja, se kaloj do të, të lutem. Po ta bëj të thjesht se nuk dua të... Të thjesht, oke. Okay. Mm? Nuk do me e thellu e Një vajz, ose një grua pa një motor, do tishte... Uh, këtu do ta abëj me omorë, se si ajo flutra e majtë. Oke. Okay. <laughs> po një ditë e majtë. Ta se do të asit peshku pa ujtë. Se ajo flutra e majtë. Okay. Jeton vetëm një ditë. Ke shumë të drejtë. Një thënje për muzikën? Mm, Jeta pa muzikë do tishte një gabim. Një thënje për prindrit? Prindrit mosu përkull as njëherë për para as kujtë, përveç prinderve të tu. Osa e bërë të kjo. Një thënje për fjorin. Kur njoha fjorin, uh -huh. kuptova që forca e burave jeton vetë të fjorin. <laughs>